Këto janë pamjet e Shkodrës mëngjesin e kësaj të premteje. I gjithë qyteti u zgjua i zbardhur, jo nga dëbora, por nga breshërit. Një fenomen ky i pazakont për muajin maj. Reshjet intensive të breshërit të shoqëruara më pas me rebeshe e shtrëngata nisën rreth orës 2 të mëngjesit. Si pasoj shumë rrugë të qytetit u blokuan, pasi trashësia e breshërit shkoi në disa centimetra, ndërsa u shkaktuan dëme të shumta materiale në frutikultur. Nga këto reshje u shkaktuan vështirësi të shumta në qarkullimin e mjeteve, por edhe të qytetarve. Ne kena dalë me gjitha mjetet, që nga ora 7 e mjesit, kena bërë të mujtën në zhbukimin e akseve kryesore të qytetit, dhe të ashtë si shifni, po punojmë për larjen e rrugëve dhe pastrimin, sidomos zonave të kryesore të qytetit. Besoj si shpetit nuk do të ketë asnjë problem. Lëvizja ka kanë vështirë në orët e para të mëngjesit, sidomos për njerëzit që kanë shkuar në punë herët, ata që shkojnë në fasoneri, dhe vështirësi ka pas edhe për fëmijët e kopshtit edhe të shkollave të fillore. Krahas bllokimit të rrugëve, probleme pati edhe me energjinë elektrike, ku në shumë zona pati shkëputje për shkak të dëmtimit të rrjetit përcjellës. Dëmtime nga breshëri raportohen kryesisht edhe në njësin postrib. Ndërkohë, edhe gjatë fundjavës, vendi do të jetë në ndikimin e vranësirave dhe motit të keqë.